Madon, ti për ne, zot, më më fun ka ftuar Madoni për kafe. Mos më rini ashtu se sot do t'ja boj fora, se m'ka shpiti më të hunës m'ka atë. O zot, i më thë, ku të fto. Edhe thonë mas ne nuk dalin ondrat. Ondrat dalin shpiti, vajtë sa petë. Po unë përita dhe fitova. Hadi u luftu shpiti. Zbohet laf. Ua, a vash me ti qa o kjo? Edhe nafto për kafe dhe sulesh aty? A që gjotë do të tëri, mo. Se më fillim ulesh, masa nejta shtriesh, masa nejta... Masa nejta qa? A vash me se së dorim gjithë jetë në kome ule, ullu në riu, ullu në riu. E do robi dhe i qikë shtrime për mësë aty. Qaj paska nukë, qaj... Qa këti e shume? Qo këtë qa qaf ke kënë kokë me? Osh kapele. Kapele? Po që ajo kapele zemra kjo që komunë është kokë dushi. Mërë e vishë, apës mërë e vishë. O kafsh. O kafsh. O mashku. Gjoktote, vërnë... Gjoktote, o femër. O buqet. Që më qëke bosi buqet vërësh. Sme vishë kafsh. Gjoktu. Ullë për zotin ullë. Po them unë ja ka qefi këti. Gjo këto për të thomi. O shë vërtet. Kuik! O shë vërtet që ke dalë me qonin të mërëm. I qimë për qinë shpjeti. Bile, bile. Maj distonë s'ka qonin të mërëm për të thomi në kamu. Se valaj, bilaj, do më bështë bëj burgë në këtë morë. Që të bësh burë këti me, që këti të bësh burë, quni e jo të vetë, mëftoj për kafe mu, qyqa. Qa e? E, e vetë, mëftoj për kafe. A ne? Fjerë ne. A ne shku me, edhe unë si do t'ja prisha unë. Se që e ka quni tem? Si që e ka quni tem, si mund t'i rezistoj shah unë, gjitha ti quni, krau, kaq, i vjemi si direktu. Lille! Zbesaj si i vere meshkut ka krau tjeri, ma. Avashti, avashti, edhe unë me ja këthy vizitën, i thash, se t'ikim për kafen e nejme nivell i lartë, i thash, hajde me mund t'ikim pub, i thash, e shku në pub. Si mund t'i rezistot e i një partneri si puna ime, ku? Asir! Ka që gjotë po tomi, se më ka nëjtë, me vu aparat në tensionit, nuk më ka nëjtë, nuk matet më presioni gjakut, po kilometrajit trunit po të thomi. Që co, me rami, se ti ullërimi i kilometrajin të, ti ullërimi gjirët e motorit, që unë i tatë se kom lëm fare, fare me futdor në gjepë, okej? Sa u bote gati me futdor në gjepë, i thosha, op, to janë të mjatë. Kur shënë tuja dhe? Lekët me! Qa e robi! Se aty e kejti gjithë ke lekët! E fillum aty mësne! O zot, qa kemi bo? Shampanja lumë! O zot, edhe ndër këto tifozët e Francës! O zot, bom një orgjit mëdhe aty! Qa orgjire? Me bira, shpiti, me bira, orgji me bira! Kishtë edhe ka to që ishin Francës matu me Hollandez, e u bom i grup aty, o zot, u betum aty, o e fusim Shqiprin e Evropë, o kemi vdek! Gjotu, mos i ke hodh ma i drogë, qoni tem në gotë ujtit aty, mërë byllë mez halonde, trego që e ka nodhë, masani. Me që i fundi këshu, asë i gjonë s'kom për tregu. Mërë vesh, se funit, qefi stregohet mi motre, qefi stregohet, qefi njët, qefi hymë për mrena, dhe për jashtë, ti kërnogjesh. Ahu, qa qoni kemë, Ramadon Kapsha, qa qoni ke ti. Rimo. Ka që për thomi, maj distonë se valaj nuk e disa vjetë, kom për të bo burgë vetëm për suratin të atë. Qa thudime, qa thudime, o kisha 25 vjetë që e priqa këtë rastë. 25 vjetë kom për të bo në una! A, shue, e pa ik qero atë, se qeke një akaik i ndyrë, se qeke ti ti akaikje. Qo kjo me? Ajo, shu, që je dore vjetë e fare. Si mund të ri që unë i jotë me ty e? Që unë i temë me muhe? Që e thu mërdaj, e kom bo unë atëre. Me mu rigjith mhala, rigjith të rona. Por e madhe, me mu rigjith Hollanda, rigjith Franca, rigjith Evropa, s'po themi gjonë aty. Pa me pa ju rini, pa rini njoni pash tjetëre mrapq. Regull! Ka që po thomi lërgë prej qunit tëmë. Edhe unë ka që po thëmë, me që folle këshu, maj mena të qunit tatë, ja kom po mua betin, do të amorë unë në landë. A i meriton një të ardhme të ndritu, si puna jonë. Nuk meriton atë fukarallikun që i ke falti. More vesh, more, thuj. Qunit tëmë fukara, qunit tëmë
Po mu më kanë dalë prona në nëhon, në nëhon. Sa bot zyra Luiz me të nëhon, një gjys me honës me tapi. A, pa, pa, ki dalë nëhon ti. Ti s'pa i mem ti nëhon, pa i mel ke nëhon ti. Ti nëhon ke pëti mati. A, sa ti shkon s'ti ti ma është nëhon shpiti, a fërdita këtu ka bon nëmin. A, shu. Në gjokë të ti, shoj që a fërdit. Se unë t'i shpërthej planetet, më në vesh? Asi e se ke majtë lafin, gjithë jetë në qumi, jo do të shkëllu, jo do të bojnë, i që asin jo. Unë ara për i se kë bëllmez mëra, kë nëse lale mlagje mëra. Në gjokë të, unë që në shtim, kom përshku për t'i dhonë qunit tem, 1 000 000 lek, pare, thata, 1 000 000, veç për kafe mjesi. Ka që për thomi, shnet, e në lërgë për qunave tem. I gëra me donë kafësha, kur asha, mos u vrafësha, o zonë që boni e njërës, Tomi. Jo, e onë grisë gjepa. Alo, gjagjirimi jam, hëme. Funksionoj plani, më revesh, mora, thuj. Ashu, e hongri si kur kemi pi kafe bashk, si kur kemi dalë në pub, kneje më rapa, do t'japi 1 000 000 lek në muj, vetëm për kafe. More vesh. Mos e vrit menjen, s'këshu i meren lekët e Ramadon kafshës me inteligencë, ka thonë gjagjirimi. Raca jon do qoj kombin për para fare, për para, param brapa, majtas, gjatas, kemi nge në semafor. Që e ke që bosi bisht ardhuce në shti? Jo, po... Do me thonë ti se pas ke taku qrunin fare, pas ke bo plan me mur mu 1 000 000 lek. Jo, unë remi... Jo, s'ka si gjo, rriqet, gjo mu, vetë se në ora 6, ke i takim me Selvijen, se unë s'mon mërë me gra, kuptate? Që dhe mu kjo Selvija? Ja, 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 mos mu përdrit mu si bisht ardhutë se këto. Nora 6, Selvija të pret ke shpia. Kaq? Jena bura. Ja, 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 ka bura.